Komisioni hetimor për Teamsin dhe të dhënat personale po shkon drejt ngërçit. Pas dështimit për të funksionuar normalisht në dy mbledhjet e fundit, dy drejtuesit e këtij komisioni, Ervin Saljani nga opozita dhe Toni Gogu nga majoranca, janë përblasur me qëndrime dhe deklarata mbi arsyet e bllokimit të punës së komisionit. Socialisti Toni Gogu shkroi në rrjetet sociale se Partia Socialiste është e gatshme të ndihmojë në avancimin e punës hetimore të këtij komisioni. Votojmë çdo kërkesë për informacion, votojmë planin e hetimit, votojmë çdo ndryshim apo plotësim të këtij plani. Votimi është rregulli bazë në vendimarrjen e një komisioni, ndaj kur kolegëve të komisionit ju heq të drejtën për të votuar, se bën sikur nuk i dëgjon apo bën sikur nuk i sheh, jo vetëm që shkel ligjin, por i heq edhe komisionit mundësinë që të marrë vendime. Nga ana tjetër, Ervin Saljani, në cilësinë e kryetarit të këtij komisioni, theksoi se qëllimi vetëm i Partisë Socialiste është që të mos bëhet hetim mbi çështjen e Teams dhe të zvarritet puna e komisionit deri në djegjen e afateve. Partia Socialiste kërkon që ne të mos bëjmë as kërkesa për informacion, por madje të korrektoj kërkesat e depozituara nga ekspertët. Ne, për këto kërkesa të drejtuara institucioneve, kemi marrë vendim të ndërmjetëm të komisionit, siç e parashikon ligji për komisionet hetimore, me shumicë votash, me shumicën e të pranishmëve, siç e parashikon ligji. Bashkë me komisionin hetimor për Teamsin, në parlament është ngritur edhe komisioni hetimor për koncensionet në shëndetësi, por që edhe ai është futur në ngërç për shkak të përplasjes me socialistëve dhe demokratëve.